ç'është kjo këngë dashurie me Korba? Këngë dashurie me Korba është një vepër e Bashkim Hoxhës, i cili ma besoi para një viti për ta lexuar. Titulli më detyroi, si të thuash, të provoja këtë teatr muzikor që shumë bukur e shpjegove pak më parë, një musical. Dhe tentova për këtë, jam mirënjohës jashtëzakonisht grupit Bro Sound, që bashkë me ta mora fjalët nga drama e Bashkimit, disa fjalë të shkëputura, bëm tekstet. Bashkimi ka shkruar tekst dramatik, jo në ide në një musical. Jo, është dramë, është dramë. Po ti pse e bëre musical? Po ku di unë, ashtu u zgjova të mëngjes. Pastaj kur vendosa që të zgjidhja aktorët, Artemisa që luan gruan nga përtej, atë simbolin e dashurisë së parë të virgjër që vjen për t'u hakmar pas 20 vjetësh, ndaj meje, sigurisht. Se ti edhe aktori. Unë jam dhe aktori. Ariola është fam fatal. Po, fam fatal, në farë mënyre unë jam zëri i gruas nga përtej, zëri brëndshëm, në nënvetdia e... Jojla Ertit e Marinit, edhe gruas. Pas shumë kohës, kthehet e ngrirë në kohë, të 16 vjeç, për sëri. Dhe kthehet për të marrë hak nga Marini, e sjellin Korbat. Po pse për të marrë hak? Çfarë ka... Për të marrë hak, sepse... Për shkak të braktisjes, për shkak të... Po, kur ajo ka qenë 16 vjeç dhe kishte thurur ëndra për një dashuri me djalin... Ai e mashtroi dhe braktisi.